Me thënë drejtin na prek të gjithë, anembanë pothuajse, është e pamenueshme, por që për çdo gjë që ndodh sot, nuk të merret masa se s'bo se edhe kështu s'tolerohet. Si do ta kujtosh shokun tënd pas kësaj ngjarje që ndodhi? Si ti përzohen dhe kujtoj me shumë dashuri se kena pas dash të gjithë. E mashi ma afër adi, se të lagjes jena të gjithë. Se di, me dorë në zemër adi. Vëllai jot ka qenë prezent në vendin e ngjarjes pak minuta para se të ndodhte ngjarja, apo jo? Po. Atëherë isha ke shtëpia dhe i thash vëllait, thash, shko ke dyqani me na ble do gjana me pi ke shtëpia. Ane vjen ke shtëpia ky tu qajt, thash ça ke? Tha ka shtyp makina, tha shokët e mi. Vi këtu, shoh si ishin pothuajse shumë veta. Na vërtet kena pa filma, kupto, po atë qatë lloj situate, atë lloj momenti, atë lloj s'kena pa ndonjëherë.